Përshëndetje Bordeaux, mirë se erdhët. Përshëndetje Fiori, mirë se gjeni. Sa kohë ke jeton në Shqipëri? Në Shqipëri kam rreth 4 vjet e gjys. Si kalon kohën zakonisht që qëndron në shtëpi? Nuk qëndroj shumë kohë në shtëpi, zakonisht mëngjeseve më pëlqen që të zgjohem, të filloj me yoga, po pas orës 10 kam dalë nga shtëpia dhe filloj punët. Ti dhe Ben keni promovuar disa nga vendet më të bukura të Shqipërisë në rrjetet sociale. Mund na tregosh për vendimin tuaj për të jetuar në Shqipëri? Unë jam larguar nga Shqipëria në moshën 17 vjeçare për të kryer studimet në Angli dhe për asaj kohe, përpara se të kthehesha, kam pasur gati 12 vjet që nuk kaloja më shumë se 2 apo 3 muaj verë në Tiranë. Ndërkohë kam jetuar në vende të ndryshme, nga Anglia kam lëvizur për në Malajzi, në Vietnam, në Tanzani, për një periudhë kam jetuar në Amerikë pasi u njoha me Ben. Dhe në momentin që vendosa të kthehesha, kisha një si thirrje të brendshme shumë të fuqishme, që doja të rilidhesha me rrënjët e mia, doja që një pjesë e karrierës time, një pjesë e punës time të ishte edhe një kontribut për Shqipërinë. Në atë kohë Ben jeton në Vietnam, prej gati 2 vjetësh dhe vendimi më bë shumë i thjeshtë për t'u kthyer kur më ofruan një punë si menaxhere për kërkim dhe zhvillim në një fondacion jo fitimprurës amerikan, pozicion të cilin e kam pasur deri javën e kaluar dhe pavarësisht se ndaj shumë pak për pjesën time profesionale në projektet sociale, kam qenë përfshirë në disa projekte shumë bukura që nga trashëgimia kulturore, të revitalizimi disa qendrave historike, tek projekte në arsim dhe në një lloj mënyre kjo eksperiencë që pata edhe përmbushja të dëshirën time për të qenë në Shqipëri dhe për të pasur një lloj kontributi këtu gjatë karrierës sime. Patjetër, vendimi dhe i gjithë procesi ka qenë akoma më i thjeshtë sepse Ben më ka mbështetur shumë prej fillimit dhe ndodhi pastaj që kur lëvizëm këtu ajo dashurua komplet me Shqipërinë. Si e njohu me Ben dhe si përjeton jetesën në Shqipëri si huaj? Çfarë i pëlqen më shumë këtu? Me Ben jemi njohur për para 8 vitesh, kur kemi qenë të dy student në Universitetin e Oxfordit. Ben është shumë introvert, pak i turpshëm, edhe për para 8 vjetëve ka qenë edhe ca më tepër, kështu që patjetër gjitha hapet e para i kam bërë unë. Mund të them se ka qenë një histori, të gjitha lidhjet fillojnë ndryshe dhe janë të ndryshme, po ne kemi ditur që për fillimit që ishim personi i duhur për njëri tjetrin, kemi pasur shumë kimi edhe nuk shqiteshim dot. Dhe që kur jemi njohur, kemi prioritizuar njëri tjetrin. Në momentet të ndryshme të lidhjes tonë, edhe unë edhe Ben kemi sakrifikuar pjesë nga karriera jonë për të qenë me njëri tjetrin, por jam shumë e lumtur për mënyrën se si gjërat kanë rrjedhur. Pastaj për sa i përket përjetimit të Ben për Shqipërinë, do thoja që Ben nuk është amerikan i tipik. Ben ka jetuar ose ka kaluar shumë kohë që prej fëmijërisë së tij në Tanzani për shkak se familja e tij ka mbështetur financiarisht projekte të ndryshme zhvillimore në Tanzani. Pastaj ka kaluar një pjesë madhe të kohës në Fiji për të bërë hulumtime dhe punë të rend. Edhe në Vietnam jetuan për gati 2 vjet të dy bashkë gjatë lidhjes sonë, kështu që nuk mund të them se Shqipëria ka qenë një shok kulturor për të. Shumë aspekte të Shqipërisë janë shumë bukura, patjetër natyra, fakti që çdo gjë është afër, mund të shkosh nga malin e det, nga deti në mal prapë. Dhe fakti që ne kemi një grup shoqëror shumë të mirë në Tiranë, ja ka bërë jetën shumë të këndshme. Së fundmi ke filluar një linjë veshjesh sportive, Le Sketch. Çfarë të ka frymëzuar? Unë se kam parë asnjëherë veten time si sipërmarrëse, kështu që mund të them se Le Sketch ka filluar totalisht si një projekt dashurie. Më ka frymëzuar dëshira që të krijoja veshje të cilat i bëjnë gratë të ndjehen mirë në trupin e tyre dhe të duken mirë, pavarësisht formave të tyre trupore. Të gjitha copat dhe dizajnet janë zgjedhur të tilla që të nxjerrin në pa më të mirën tënde, po dhe gjithashtu të krijojnë komoditet në lëvizje. Le Sketch kam konceptuar për te rrobave që mund të veshësh vetëm në palestër ose në stërvitje, ka qenë e rëndësishme që të gjitha produktet ti të veshësh kollaj, sikur shkon për pilates, po njëkohësisht të stilosh edhe kur del për brunch me shoqet ose kur ke një takim me të dashurin, kur shkon në aeroport ose edhe kur je në zyrë, nëse ke një ambient që është pak më i thjeshtë. Çfarë do të thotë për ty kujdesi ndaj vetes? Kujdesi ndaj vetes për mua do të thotë që të kujdesem për trupin tim, edhe kjo ka të bëjë edhe me ushqimet, edhe me mënyrën se si unë lëviz ose i kushtoj vëmendjet trupit tim, edhe sikur të jetë për 30 minuta ecje gjatë ditës. Por do thoj se një aspekt tjetër shumë i rëndësishëm i kujdesin dhe i vetës, për mua është edhe të qenurit pjesë e një komuniteti ku të ndihesh e dëgjuar edhe e kuptuar.
Shkova në Malajzi për 2 javë për desmën e sugjestimit dhe përfundova duke ndëngjur mbi 1 vit e gjys. Thjesht anullova biletën e kthimit, shtyva ofertën që kisha për universitet, gjeta një apartament që ndava me njerëz që nuk njihja fare dhe qëndrova aty, punova me Amnesty International në çështje për torturën në qendrat e paraburgimit apo drejtë njerëzve në Malajzi dhe gjatkohës kam qenë super e motivuar, super idealiste dhe kur i kthem brapa mendoj se ka qenë një nga vendimet më të mira që un kam marr dhe besoj se do kisha qenë një person më i ndryshëm nga ky që jam tani nëse nuk do kisha marrë si vendim. Cili është udhëtimi më i bukur që ke bër? Në fakt udhëtime kam bërë shumë, mund të veçoj një nga udhëtimet e mia në Japoni ku kam kaluar mbi një muaj. Në fakt një nga udhëtimet që kam pasur me Ben, gjatë kohës që ne punonim të dy në Tanzani, kemi bërë një udhëtim në safari dhe ka qenë një eksperiencë shumë e veçantë. Jemi zgjuar në mëngjes dhe tek balkoni tek dritarja kishim plot me zebra poshtë dhe kur e kujtoj ka qenë një kujtim shumë i bukur. A ke pasur ndonjëherë një incident gjatë një udhëtimi? Përpara disa vitesh kam bërë një udhëtim vetëm, një udhëtim solo në Kambodzhë dhe në javën e parë të udhëtimit, unë udhëtova për rreth një muaj, në javën e parë më kam vjedhur cash që kisha me vete dhe nga ana tjetër më ishte bllokuar karta e bankës, kështu që për 2-3 ditë derisa unë e zhvlokova prap kartën e bankës për ushqime, për hotelin, për çdo gjë, më kanë ndihmuar njerëz të panjohur që dhe ata udhëtonin me mua dhe që i kam takuar rrugës. Atëherë nuk më zhdukur një gjë kaq e frikshme, por kur e mendoj tani them, okay. Nëse nuk do të jetoje në Shqipëri, në cilin vend do të jetoje? Në fakt kur jam kthyer në Shqipëri, mendoja se do të rija këtu për 5 vjet dhe pastaj kisha shumë dëshirë të kthesha prapë në Kuala Lumpur, në Malajzi, sepse ka qenë vendet e mia të preferuara. Po pas 4 vjetësh në Tiranë, mendoj se Kuala Lumpur është pak larg dhe do mendoja se Londra ku kam motrën, shokët e mi më të ngushtë, do ishte një opsion pak më realist për mua për të jetuar. Cila është gjëja më e bukur që të ka ndodhur gjatë këtij viti? Në fakt gjëja më e bukur që më ka ndodhur këtë vit ka qenë kur bëra launch në Sketch në ditën time të ditëlindjes. Ka qenë diçka që jam ndjerë në një harmoni të plotë, më zhdukur si kur ishte ka këto momentet si në ëndër që unë po bëj diçka që më pëlqen, diçka që jam pasionante, e rrethuar me njerëz që i dua fort, me njerëz që më kanë suportuar gjithkohon, edhe në fakt jam shumë falënderuese. Mendoj ndonjëherë si moment edhe mbushem me mirënjohje. Tre destinacione në Shqipëri që doja sugjeroje gjithmonë miqve të tu të huaj. Miqve të mi të huaj, u sugjeroj gjithmonë që të vizitoj Shqipërinë gjatë kohës gjashtë sezonit, besoj se muajnë më të mirë janë maj ose shtator të tori. Dhe tre vendet e mia të preferuara janë ose Dërmi dhe gjitha plazhet rreth Rrotull, Kalimi Theth Valbon edhe gjithashtu ndë një natë në Korç me Serenata Korçare. A ka diçka që nuk të pëlqen dhaj shumë në turizmin shqiptar? Nuk më pëlqen fakti që kanë mbetur shumë pak hapësira publike për të shfrytzuar nga njerëzit. Shumica e plazheve janë privatizuar, edhe në fakt janë pak e bezdisur nga argumenti që kjo është kosta e zhvillimit dhe besoj se Shqipëria është një vend shumë e bukur me një trashëgimi kulturore shumë të pasur dhe do të doja që benefitet e turizmit të ndaheshin në mënyrë më të barabartë nëpërmjet shqiptarëve dhe të kishte më shumë persona që përfitonin nga turizmi që vjen në Shqipëri, sesa kjo gjë të ishte fokusuar në pak duar. Ku do të jetë udhëtimi i radhës? Udhëtimi radhës do të jetë në Paris, me shokun tim të ngushtë. Udhëtimet i bën gjithmonë të planifikuara apo bën të arratisit momentit? Jo, nuk jam shumë planifikuar, por udhëtimet e gjata Ben është pak më mirë me planifikimet se mua, kurse këto të shkurtra për shkak të udhëtimit i fundit të Parisit ishte komplet spontan. Propozimi për martesë që të ka bërë Ben, është një tjetër video që është bërë virale. Dasma kur do të bëhet? Si do të jetë? Dasmën e kemi këtë vit në shtator, po e bëjmë në Dërmi. Gjithmonë e kam imagjinuar dasmën time pranë detit, kështu që jam shumë e lumtur për vendin aty. Do jetë një dasmë e vogël, me jo më shumë se 80 veta, sepse donim diçka private. Çfarë libri je duke lexuar? Po lexoj Breasts and Eggs nga Mieko Kawakami, është një autore japoneze feministe. Çfarë do doje të bëheshe kur të rriteshe kur ishe 9 vjeç? Do doje të bëhesh edhe balerinë, se më pëlqen të shumë përcimi, edhe astronautë. Cila është pika jote më e fortë? Besoj se kurioziteti është pika ime më e fortë dhe dua të mendoj që për shkak se jam një natyrë kurioze, jam edhe më tepër empatike dhe më ndje hapur, sepse instinkti im i parë është për të dashur të kuptoj gjërat përpara se të kem instinktin për të gjykuar ose për të paragjykuar. U pika më e dobët? Jam pak impulsive, një gjaj babit. Taka, të sheshta apo atlete? Atlete. Cili është komplimenti më i bukur që të kanë bërë?
më pëlqen energjia jote dhe më pëlqen si ndihem kur ti je rrotu. Po komplimenti që të bëkë është shpesh Beni? Nuk është komplimenti më i bukur, po mbaj mend kisha porositur para ca kohësh një fustan, sepse kisha parë modelin që dukej super yll, super nice, e provoj fustanin, i dërgoj një foto dhe isha I don't look good, edhe Ben që më shkruan direkt në mesazh, fi, ti dukesh më mirë se modelja, je më e bukur, do shkojmë të dasmë, ti të dukesh më mirë nga të gjithë, fustani është yll, këtë do veshësh, edhe më bë shumë qefi, sepse unë kisha disa pasiguri që trupi im nuk dukej si modelja, nuk isha në formën time më të mirë, kurse Ben ju duka me sa duket kështu e papar, yll, më mirë se modelja, edhe më ishte cute. Fiori, shumë faleminderit që na pritet sot. Ishte kënaqësi, faleminderit për dëm. Thank you.